Përshëndetjemi miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualitetit. Do të ndalemi tek disa zhvillime në politikën shqiptare, por edhe në situatën e Kosovës. Fillimisht do ta nisim me Shqipërinë, do të përqendrohemi tek opozita në vend. Ka patur një vendim që ka prodhuar lajm ditën e djeshme, bëhet fjalë për nëngratën e Zotit Berisha në Londër, ku ka mbetur po e njëjta situatë. E në anën tjetër, sërisht apeli ka vendosur që si Maltezi, pra dhëndri i tij dhe vetë Zoti Berisha do të qëndrojnë pra me urdhër arrest, le të themi, në shtëpi. Një opozit e cila tashmë është konkluduar për hir të së vërtetës me një vul, por që nuk pranohet Zoti Berisha, e thënë troç pra dhe qartë, nga ndërkombëtarët. Me mua në studio Alfred Alilaj, përshëndetje Zoti Alilaj, kënaqësi që të kam në studio. Kënaqësia ime, faleminderit për ftesën. Kemi patur edhe një status të Zotit Berisha, Edi Rama, Ulsi Manja, Belinda Balluku, Damian Gjiknuri, Van Gjushdako, Pirindreu dhe 10 kriminal të tjerë elektoral, ndjes, bëjnë plane për të vjedhur zgjedhjet e ardhshme në mbrojtjen e kriminalëve elektoral Altin Dumani dhe Arben Kraja. Ka deklaruar Zoti Berisha në rrjetin e tij social, Facebook, po paralajmëron që zgjedhjet edhe mund të vijnë ashtu siç ka qenë gjithmonë retorika e Zotit Berisha në këtë periudhë, le të themi? Po, sa më shumë të afrojnë zgjedhjet, dhe ne tashmë në një farë mënyrë jemi në vit elektoral, pra fushata elektorale është ndezur, e majta e ka bërë më herët këtë punë, ka një vit që flet për fushatën e 2025-s. Aq më tepër do të fokusohen të gjitha palët tek zgjedhjet. Dhe natyrisht që është një nga problemet kryesore, sepse zgjedhjet të lira dhe të ndershme në Shqipëri kemi kohë që nuk kemi, pra të gjitha raportet e dëshmojnë që në Shqipëri nuk ka zgjedhje të lira dhe të ndershme, pra është gjetur gjithmonë një artific për t'i manipuluar zgjedhjet. Kështu që kjo retorikë e Zotit Berisha është fillimi i një retorike që do të na shoqërojë deri në përfundim, derisa të vërtetohet ose kjo që thot Zoti Berisha, ose e kundërta, nuk i diet, ndoshta palët mund të reflektojnë dhe mund të realizojnë për herë të parë në Shqipëri zgjedhjet lira të ndershme pas atyre të vitit 1992. Por nga ana tjetër, lidhur me çështjen e parë që ju parashtruat me vendimin e home office për doktor Berishën. Ai është një vendim që shkon në vrazhën e një vendimi të marrë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, vendimi është politik dhe vendimet të tilla kryesisht janë vendime që nuk bie në kundërshti midis Amerikës dhe Britanisë së Madhe, sepse janë në të njëjtën linjë në kuptimin e politikës së tyre të jashtme. Në fakt, kjo parapri edhe nga deklarata e ambasadës amerikane në Shqipëri. Pikërisht, pavarësisht se nga pikpamja ligjore, Britania e Madhe ka një mekanizëm ligjor të ndryshëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra që jep mundësinë e apelimit apo apelimit atij vendimi që është marrë. Por megjithatë, vendimarrja nuk është se pritej që të ishte e ndryshme nga ajo se çfarë linja politike e Shteteve të Bashkuara dhe e pasuar nga Britania e Madhe do të ndryshonte. Pra ky është një vendim i paralajmëruar. Natyrisht Zoti Berisha ka gjithë drejtën që ta ndjek atë ligjërisht dhe përpiqet ta bëjë. Natyrisht ai është edhe për hir të kësaj, është edhe në këtë gjendje që është pra nga pikpamja politike, pra është i izoluar për 6 muajsh afërsisht tashmë. Natyrisht ai do të reagojë dhe do të jap versionin e tij. Megjithatë kjo vjen në kushtet kur opozita u duk sikur mori një frymarrje për shkak të vendimit të apelit për vulën e Partisë Demokratike, që ka ishte një lajm i mirë, sepse në fundit ajo që kemi thënë edhe ne herë pas here që është konfirmimi i shumicës brenda Partisë Demokratike. Vullnetit të shumicës. Por tashmë situata politike do duhet të hyjë në një hulli tjetër, se sa do të jetë në gjendje Zoti Berisha ta orientoj, pra ai është një politikan me shumë eksperiencë, padyshim edhe e di dhe gjendjen në cilën ndodhet ai vetë. Atëherë lind pyetja se sa do doj. Se si do ta shpik ai një mekanizëm që zgjedhjet e ardhshme t'i fitoj opozita. Kjo është një pikëpyetje e madhe. Atëherë do të ndalemi pak tek pikërisht dhënia frymarrje të Partisë Demokratike, sepse këtu varet gjithçka. Nëse do të ketë rotacion, të paktën të gjitha analizat që bëhen sot edhe në media sigurisht, por edhe nga ekspertë, le të themi, përtej medias, të politikës,
Ajo që diskutohet është a do të doj Berisha që ta zgjeroj dhe të jap një frymarrje le të themi Partisë Demokratike, a duhet të ketë një riorganizim pra, opozita tashmë me vulën dhe me gjithçka si ligjërisht edhe nëpërmjet statutit saj pra tashmë dihet që është grupi i rithemelimit. Pra, nuk ka më grup rithemelimi, por ka PD zyrtare, le temi. PD e rithemeluar, përmes atij procesi. Dhe nëse nuk do të ketë riorganizim dhe nuk do të ketë, le temi, emra të rinj në krye të PD-s jo vetëm, por edhe emra të rinj, sepse duhet, opozita duhet jetë në gjendje të japë një kabinet qeverisës, një alternativë qytetarëve. Kjo është problemi. Kjo është problemi. Tani, janë dy rafshe. Janë dy rafshe që Partia Demokratike duhet i, Partia Demokratike që udhëheq opozitën, duhet t'i ketë në vëmendje. Po, se sa do t'jetë e aftë, nuk e dim. Gjasa deri tani nuk janë shumë premtuese, të paktën deri tani në mënyrën se si janë lëvizur gjërat, nuk deri tani nuk kemi parë diçka një shkëndi. Sepse janë dy rafshe, mendoj unë. Edhe ai sa e njoh Politikën e Partisë Demokratike, duke qenë se jam antar pa diskutim dhe jam pjesë e kësaj partie, natyrisht me mos sukseset e përhershme të mia, për shkak se unë mendoj se një parti politike njeriu duhet të jetë i lirë, pra humbet disa liri për të fituar disa liri të tjera, dhe është në një parti për të tejquar sigurisht konceptet e veta përpara në të mirë të shoqërisë. Pra nëse partia bëhet primare pra e para shoqërisë. Pra është dhe lufta bashkë, është dhe lufta personale. Prandaj të qëndruarit aty dhe unë jam përpjekur që brenda kësaj partie të mund të jem i logjikshëm, ideologjik dhe i drejt për drejt në raport me angazhimin qytetar politik, sepse unë kështu e mendoj. Megjithatë, janë dy rafshe tani më që me të cilat duhet merret opozita. Së pari, me organizimin e brendshëm të ekipit të vet. Në çfarë kuptimi? Në kuptimin e deputetëve aktual, të cilët janë një grupim njerëzish që bëjnë vazhdimisht presion që ata të jenë në grupin e njerëzve sërish në listat e deputetëve. Në listën që do bëj Berisha. Pra në listën që do jetë në 2025, dhe tani kanë filluar lëvizjet. Pra, dhe secili bën presionin e tij në këto kushte. Dhe ana tjetër e medaljes është si do të hapet kjo parti, si me çfarë do të shkojë, me çfarë grupimi njerëzish të rinj do të shkojë kjo parti në zgjedhje. Si do frymëzohen njerëzit? Dhe këtu unë dyshoj, sepse lufta brenda establishmentit politik të PD-s është shumë e ashpër nga ç'duket së jashtëmi për ta ruajtur atë karrikën e deputetit. A do të jenë këta në gjendje që egon e tyre si deputet ta lën pas, po të kthehen dhe të japin kontribut dhe të në përputhje me angazhimin opozitar të kthehen në bazë dhe të ndërtojnë strategji politike qark më qark, duke evidentuar individët të rinj dhe të reja, të edukuar, njerëz që vijnë nga familje të djathta dhe që kanë qëndrime të djathta për të inspiruar dhe frymëzuar qytetarët. Këto nuk e di nëse janë në gjendje ta bëjnë ky grupim deputetësh, sepse historia për hir të vërtetës ka treguar që një grup njerëzish kanë qenë të kënaqur edhe me opozitën. Pra kanë qenë të kënaqur për shkak se karriket e tyre deputetit kanë qenë më të rëndësishme se sa ardha në pushtet. Dhe problemi ynë është a do të ndërtojnë këta një alternativë qeverisëse, sepse nuk na intereson vetëm thjesht një deputet në vetvete. Ne na intereson kjo opozitë që vjen në pushtet për të qeverisur vendin. A do ta bëjnë këtë? Nuk e di.